Erdha në Prizren, me taku Shqipe Kastraten. Edhe kur e thira, i tha Shqipe ku pa takova me, ta te ura e gurit, ta se për mu ka shumë rëndësi. Përshëndetje Shqipe, si e? Mirë, përshëndetje, e një mirë. Mirë, mirë se u gjetëm. Mirë se keni. Prizrenin tanë të dashën edhe të bukur, që ashtu që shte përshkru në gjdo herë, për mes kangve edhe për mes postimeve që i banë për Prizrenin kur je këtu. Faleminderit shurit. Se pikrish ma le mu taku këtu? Lam këtu mu taku, urën e gurit e kom hecë shumë. Edhe në shkollën e mesme kur kam qenë, gjithmonë është dashë me kalu ka ura e gurit, për me mëri në gjimnazë. Kështu që gjdo herë në merë mali shumë për urën e gurit, nuk e di për gjdo gurë të kësaj urën merë mali. Edhe gjithmonë, kur vi në Kosovë, në Prizren faktikisht, kur vi, gjithmonë shadervanin e kam me pi kafen. Sa ki kohë kur vjen në Kosovë me pi kafe të shadervanin? Me gjithë se jam shumë e zonën, e kam kohën e caktume për kang, me inqizu, për gjirime, asaj dasmat. Po e gjej pa tjetër një kohë dhe sa do e lodhu me shentu vdekune, serda në shadervan, nuk më quët se kam ardhë këtu. Kushon ata personat e parë që te i telefonën edhe thu, ej, unë jam këtu dhe hajde pupim një kafe bashkë? Më besa, nuk kam kohë shumë me shoqëri, me që se kam shoqëri, personi i parë është nana ime. Nanën e marrë, dalë në shadërvën edhe knaqën me atë, sa do pak e hekë mallin e saj. Për të tjerat nuk kam kohë, me gjithë se shumë kam dëshirë mu taku edhe me shoqe edhe me shoke, kam shumë. E përmende nanën, a ka nej muhabet të cilin ajo e zhvillan, do më thonë, sa herë që ti vjen me të thanë ose nej këshilë ose diçka, kur uli me pi kafe bashkë? Kur uli me pi kafe, nana të vetme në fjalë gjithmonë e ka në hupe largë. Edhe ta kisha, thot, edhe një vajzë, si shë mërzitë shumë, po unë jam një motër, një vajzë, në tonë, edhe gjithmonë ajo e brejnë, e mundon shumë, thot, edhe një vajzë ta kisha, si shë mërzitë fort për ty, jo. Po je një edhe s'kam qka vajtë ashti. Për hasret një vajzë. E po, motër e tre vlaznive. Jemi bashkë të shadervani. Bashkë. A e ki pi ujtë? Kom pi. Unë e pi prapë. Edhe ku martu Shqipja? U martova largë, nuk e di, nuk i besoja se i thanjes. Mirë po prapë themë, me ardhë në Prizren, me ardhë shadervan, dhe mund është uj me pi sa të kesh shef në gjithë të vende janë. Pa e pi këtuj nuk zihet. Po e pi me dhe nama, se jemi këtu ta shudzojmë rastin. Po s'kan faj që thojnë për ujt e shadervanit si për një me është... Uji maj mirë që eksiston. Êshtë shumë i mirë dhe sajrë që vi une është i pashtershëm. E vërtit. Si duket ku ka eshtu edhe... Uji maj mirë, po... Qeni? Për gjithë ka uj. Kjo është e mira, për gjithë. Shqipe, na do të vizitojmë disa vene për ty që ka nërësi shumë odhe. Edhe shikusit kanë në rastin me njoftë Shqipen ma shumë. Kanë njoftë për mes kanges, kanë njoftë për mes intervjisav që i ke zhvillu, por jo për mes këti rëfimi që të të abojmë nasë të bashko dhe do të tëltojmë komplet ditën bashkë. Falimdi, pa tjetër. Edhe unë jam e gatshme, jam shumë e lindu që për mes këti edicioni, për mes këti rukimi, do t'i shpalos kujtimet e mija të fëmiris, kujtimet e rinis të shkollës, kujtimet e kangës, ku kam fillu se nuk i thonë këtë qyteti kulturës Prizrenit. Ku kam fillu këtu për herë të parë, në shkollë, ku kam fillu shoshnita agimit. Jam shumë e lumtur që mu dha rasti edhe të njifët publiku, edhe me, përveç kangës edhe me jetën time, minore,
edhe të rinis. Të cilën do ta shohen në vazhdimësi komplet këtë pjesë, po punala vetëm pak të kënga. Ke bo atë shumë këngë, gjithë të cila më mirë se tjetra, po është një këngë që ja dedikon Prizrenit. Po, është kënga Prizren Jam Liven. Këtë këngë, kur është kriju si tekst, unë nuk e kam diqër punu kjo, është prej një tekst shkru si nga Dibra e Madhe, Valmir Leshit, i cili e ka bo këngën se më ka përcjell në Facebook edhe i ka pa postimet e mija gjithmonë të postu me trup jem në Amerikë, po me shpirt jem Prizren. Edhe ma ka dediku mu. Edhe ma dërgon tekstin, thot, Shqipe, këtë e kom bo për ty. Për Shqipe në kom bo. E punova, se më përqej shumë teksti, edhe e punova, e këndova. Kang shumë e bukur, kang shumë e dimshme për mu, e për gjithë ata që jetojnë jashtë vendindjes. Fatkeqësisht nuk mujta me gjiru, dëshira ime ka qenë me gjiru në Prizren, po nuk isha mundësi përshka këta angazhimeve të mdhaja, e gjirova në mes të New Yorkut. Edhe aty arsyetoja, jo, sepse isha mes New Yorkut, një mërgjimtare, shqiptare, e, si e humbur. Me siguri e keni pa videoklipin. Ke pa dhe videoklipin, e kemi gjithë dhe kangen, po kanga që ka është maj mira asaj, përshkak se gjithë se cili grubeqare e gjanë vetën atë kangë, po, pa mbarësisht që përmendit Prizreni, po janë gjitha qytetet tjera të Kosovës që e ndëgjojnë atë kangë. Po, është kangë e pëlqyer, është kangë shumë e bukur. E kishe ndu pak këtu? Me qenë se ki pas të rastin me e bo videoklipin Prizren, po e ki rastin me e këndu bashën sheshen e Prizrenit. Po, dhe ta këndoj një refren të kësaj kange. Gjdo varg me zakur kënoj, s'munem jatë mos e kujtoj, jam largu e tet këtë ven, por si ti zgjeta Prizren, Prizren. Në maj jam lidhen. Një kangë shumë e bukur. Shumë kangë e bukur. Me këto kangë po jetoj edhe unë atje. Do nisim rrugtimin e parë. Edhe do shkojmë të vendi ku ka linë Shqipe Kastrate. Do më thonë shtëpia. Po, vendi i parë ku kam lindë. Shtëpia e parë ku unë... Për shkak se ke ndru disa... Po, disa herë, vendbanime, po. Por na do t'i tregojmë gjitha më radhë. Ashtu si ka rrjedhë dhe jeta jote, do shkojmë edhe ne për mes rrugtimit tonë që do bojmë së bashku. Sigurisht, po. Pa tjetër. Shqipe, erdhëm të vendi ku ke lindë. Po, këtu kam lindune, në Prizren. Këtu ka jetu baba dhe nana dhe vllai i madh, Naimi. Edhe unë 3 muaj kam jetu këtu, vetëm 3 muaj. Në këtë ndërtes, në këtë hyrje. Edhe pastaj 3 muaj më kanë qunë Gjakov. A të kanë tregu prind, do më të cili ka qenë kati, ose Vanesa? Më duket që kati i tretë ka qenë. Nuk jam shumë e sigurt, po kur kom, i kom pyt, më kanë tregu që këtu, se unë gjithmonë kom mendu që atje, po jo, këtu. Këtu kjo hyrje ka qenë. Edhe ka Petrit? Petrit Bytyqi. Po, kanë ndryshu gjonat. Nesë, ajo është ndërtesa e njejta, po kanë ndryshu shumë gjona këtu. Vetëm 3 muaj. Kur e ke pas 3 muaj, ke shku në Gjakov. Jemi vendosë në Gjakov me jetu. A të shkojmë Gjakov? Shkojmë, me shumë dëshirë. Sa kohë s'ke qenë aty? Prej ditës që nuk kam... që kemi dalë, dhe më tonë prej shpis, se kemi shu shpin, kur mos kam qenë. Pas kemë të zimra pa shumë. Oh, këtime. Do të kthejnë anë atë shqipën e vogël, më duket me hi prapë me i kujtu atë gjona si kanë qenë. A, shkojmë Gjakov prapë pashë? Ndejt. Thank you.
dëmërim Gjako? Po, lagja ime e vjetër, ku kam jetu për 8 vite, 3 mujsh kur kam linë prizren, 3 mujsh më kanë sjellë këtu, edhe u vendos baba se punoj kërë në shkollë, ka dhonë gjuhë Shqipe, këtu në Mindorak, edhe për një kohë u vendos në Gjakovë, unë s'kam ditë të 3 mujsh më fëmi. 8 vite kam jetu këtu, klasën e parë edhe dytën e kom krynë Gjakovë. Kjo quhet mahala e... e mahala Gecës. Gecës. Po. Kur ka qenë hera e fundit që ke qenë të kjo shtëpi këtu? Të kjo shtëpi, prej asaj dite që jemi largu kur s'kam qenë. E kom shumë emocion. A kujton atë ditë? Shumë. Si ka qenë shumë për ty? Ka qenë ditë aqe e dhimshme, me gjithë se kom qenë fëmi, po kur një jetë s'kam e harru sa lotin e kom derdhë kur jam largu për Prizren. Pse hapat e parë këtu i fillova, u rrita këtu, shkollën fillore i fillova këtu, kisha dhimbje të madhe që u dova për shoqeve të klasës. Prizreni ishte i panjoftun për mua atëherë, edhe pse është vendindja ime. Edhe kujtoj një ditë shumë, edhe sot kur e shoh këtë rrugë, i kom përpara atë kohë kur na mori baba dhe u largun për Prizren. Çfarë kujton, a ka ndryshuar diçka apo duket e njëjtë apo ka mbetë ashtu si ka qenë apo ka ndryshuar tërësisht? Rruga është e njëjta, normal veç e kanë rregullu këtë xhami se harroj asnjëherë. Këtu kemi lujt unë me vllaznit e mi. Ka ndryshuar shumë, shtëpiat kanë ndryshuar, janë ndërtu. Më thonë, po e kom majtë men se e disha, gjithë më parasysh e kisha dera e fundit në balë të rrugës, ka qenë e jona. Edhe, e nuk e harroj, pra se harroj asë njerë. Atu janë dyrë të shtëpis, po, ku të ke hi e ke dalë në si një herë, por po kthehesh ma shumë se sa 40 vjetë. Po. Okej, okay. Po him edhe përshojmë si është gjendja shtëpis edhe kush jetan aty. Në regull, tim, se s'kom qenë asë një herë të shotash. E di që e kanë shit në atë ko edhe më kanë thonë që të njëtit njerëz jetojnë, që prej asaj ko nuk është ndru dhe më thonë për nari. E njëta familje. E njëta familje jetonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Hajde. Masa. Kjo është oborri, kjo shpi nuk ka qenë fare këtu. Kjo është shpi e ndërtu me re. Do të kjo ka qenë shtëpia? Kjo ka qenë shtëpia, po ka qenë një katëshe. Ta është normal kanë ndryshu se ko e gjatë, është ndërtu edhe katë i dytë. Këshojmë i zojë këtë e okay. Këtu kemi pas shumë dredhëza. Në borë, se arroj është një herë o borë, ne kemi pas plot dredhëza. Dhe të shohim kush... Sigur të janë këta, të cilë të kanë... Me siguri janë këta... Pronarë të shtëpisë. Pronarë të shtëpisë, zotë të shtëpisë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ja u sjella Shqipe Kastratin. Me shtëpinë në saj, të dikurshme. Shtëpia jeme para jush. Mirë se u gjetëm. Shqipe na di, vogë këtu, po... Përshëndetje, si jeni, a një njërë një lotë. Përshëndetje, si jeni. Përshëndetje. Si jeni, a i mirë. Po, po, ullëm pak. Hajde, zoj. A jeni mirë? Si ka loni, familjen krejt mirë? Mirë. Ti? Mirë. A kje vlatë, a kje burë, nona si... Po, po, mirë, nona mirë është, një dhe pleqë një ashtë, po, mirë, po. Ka po jetoni ma shumë, ka po rëni ma shumë. Unë në New York jetoj, edhe... A bashkë New York? Bashkë New York jetoj, që 31 vjetë. E di që i amena, po thash, se na kemë kënëre këqitën. Mirë shumë. Jemi koni hera, ti e kemë në New York, jem të mota, si ka dë, e qështë. Unë e erdha për herë të parë, do më dhëmë, këtë shpi, prej ditës që kom dalë, që e keni marrë ju, unë asë një herë s'kom qenë. Jo. Po e kom majtë men rrugën,
edhe kombajt men se thashe dhe ma par, ka qenë dera e fundit në, po, në rrug. Po, s'ka pas një rrugice vogël, kënë me dola me. Po. S'ka pas ma me. Po, ka qenë kretë ndryshe këtu, ka qenë një katëshe. Kjo puna 7 e katëshe. Qashtë, me 7-5 na imi arë mars, me 8 mars, po. Unë e këtu 3 muishëm ka pru baba, se ka qenë Prizren dhe e ka blie shpinë se si zakonisht për para të ishin prej kajt je ka akom grunë. Unë i kom dajt këtu në mahal djeqës edhe u vendos... U shri Italia në vatë. E, u vendos baba këtu për një kohë edhe jep kemësim në Mindurak atërë, në Gjakup. Si këta shkohë. Po, mas ne u këthym prapë. Kthejmë, dy klasë unë i bona këtu, në dy klasë fillore, klasën e parë dhe dytën e bona këtu në Gjakov, Mustafa Baki. Edhe u kthejmë Prizren, do më thonë është hera parë dhe për një me jam të uni. Thash, emocione dushme pasë. Shumë emocione. Tu e keni pasi bashkëvendas t'ju in, atëherë ma ishim lopë në atë fillim, ku imi arë, keni pasi atë dy lopë, edhe blejtë e mëson, ati e tash i kom dy djema me une, të mullin i zekës është i lagje. Edhe ku arë këtu, para kom pa zenelin, ku shajin të sulja që lojke, baba tha, hecet, se kjo bo më sa nej. Po, Ziti po kjo s'ka qenë, jo. Iq. As kjo katë i dytë nuk ka qenë. Jo, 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 jo. Kjo ka qenë, po, një katë që, po, alama poshtë ka qenë kulmi. Masa nej, pa të ngrit në atë dishka, bënë më amet, mas dy vjetë, bënë më dë pare, në atë kohë dhe u qumë dy katë. E këtu nuk në nëzumë se unë 3 djemi kom. Unë më duke që ka qenë edhe mbas shpijes rrugë ka qenë në borë. A borë, po është? A është? Ashtë. E nga dilë një andej? Që, dyrtë. A, po, dyrtë. Që të pa? Se, kom qef shumë e pa. Se kom lujtë shumë atë. E unë të tash, kemi pas shumë dreza. Gjithmonë dreza kemi pas shumë. E kom dhe si vjetë disaj se jënë konë. Po, a, e. Jota ato, e kemi pa vjetë masalesë aty e pa të bo një fashpije dy dhomëshe. Se duke me punu në to, me banu në dikon. I bënë një dy dhoma koridoj që zëndisi dhe mëna. Edhe më sanë i prishëm se nuk kemë mirë ashtu, tash është kopshtë. Tash dhe ma mirë se gjëtëbrim është e jo. E di se nona i ka pas shumë qefë bashkën, e bojke dhe mjelke dreza. Une i kom pas vlaun, dy vlasit më të mëdhaj, njoni maj madhe dhe një maj vogërson. Ta tre ishim shumë tafërt me mosh. Në këtë shpi, kur kemi arë për Prizrenit, kom qenë unë dhe vloj madhe. Baba e nona, pastaj edhe dy vlasër më kanë lindë këtu në Gjakov. Ibrahimi dhe Samiu kanë lindë këtu. Më thonë, dy kemi lindë Prizren, dy në Gjakov. E përmendën pjesën e bashës mbrapa shtëpisë. Po. Kishim shumë me vizitu. Shumë, me shumë dëshirë kisha shtu. Ndërsa është e njëjta si ka qenë atëherë, kujton diçka. Hajde urno, në aprije zoja shpisë. Dhe me thonë, kjo nuk ka egzistu fare këtu, jo, kur kom jetu une. Jo, po, kjo ka qenë rruga që... Po, të ati se në mune përkëm do të djetë pra 5 vjetë, 18 dore. Atë e kështu që në do të kushinë, po, po. Edhe djali o po, se mbaj me në mirë, këtu s'ka pas kur gjo, vetëm ja, rruga për me dalë. Ma shpise, shumë e njëjtë, shumë e njëjtë. Shqipe, ku imi arna këtu, ku imi gjatë tri pëmë, tri kumële, në këmë. Edhe... Bashkë të po... Një vjetësëja. Si bashkë të njëjta? E njëjta. E njëjta. E njëjta. Hiq pa ndryshim vetëm se këto, që të dru... Nuk ka qenë kjo. Po, ka qenë ato shere tua që ja ke bo nonë së babës, këtë së sigur të ke... Këtë i ka morë dreza. Këtu? Që një rojë është për... A tu është rojë prej atëherë? Ja, jo, që e kemi për një. E di, kjo ka qenë plot dreza, këtu kemi lujtë shumë. Edhe me hup kohën këtu edhe... A të kujtojt nëj shërë që ki bo që sot e asaj ditë si këtë regu nonës në këtë kopshtë? Tashë si fëmi, nona nuk në lejoj keme ongër, dreza e ka pas, su e si, ashtu, e ka pas i natë mi a prejkë bashën kur e bëjke, edhe shumë merak ka qenë. Mirë për na të rëti ishim të njëjtë në moshë, edhe i bëjshim fjallët,
dilshim këtu dhe mërshim drejza, ajo na zinte. Ato e kujtoj. Edhe kur vi këthe ka, a keni marrë drejza ajo, the ke këthoni për masu këtheshim drejza dur plot. Si fmi, e ato se harroj kur. Kjo shpija o kone qa milit vogël, që ka këtu. Po. Në vlau me zënjelin edhe, edhe... Ajo, pa ishe ka vjetit. E nuk e di une atëherë, se se kom qenë fmi une, nuk e kom dit as qamilin e vogëlas. Po kjo bashkë e s'pas ka ndru, falimderit shumë. Shumë falimderit, të ju bonëm pak... Edhe këtu me familje dajtë të shumë emëm në veti. Po, po, edhe dajtë i kam këtu. Edhe shumë herë, jo shumë herë, po gjithë mos je vogël, me vlasin që këshim kom. Nonën e lishim në gjumë, sa jo më ndoke me nacit neve në gjumë. Nacit shim ato në gjumë edhe shkëshim të doja. Rrugës. Di të dajtë më shku, në sa vinë ato, gjikëfërije në zënerit, e pëngjete. Po, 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 një. E ta më tjes dhe kam. Po. Falimderit shumë edhe një herë. Falimderit edhe një herë shumë. Na po vazhdojmë morgën. Ja, dhe dalim, ja, ma. Kështë fa zanati, është më partia të dype. Sipe, e lam shpin, ku ti e rrit. Po. Ku po shkojmë tash? Tash do të shkojmë prej kësaj rrugë. Do vazhdojmë rruga që e kam bo për çdo ditë. Edhe para se me hinë shkollë, edhe pasi që kam hinë klasën e parë, e kam pas, si themi, si stacion shpinë e dajve. Te daja hisha, se kemi jetu afer. E, du edhe njëherë ta bëj atë rrugë si atë herë. A i ndajtë që je në të rrugë? Jo, jo, nuk e din. Nuk e din që jam sot këtu. E, du ta kujtoj edhe herë atë rrugë. Si fëmi shumë e kom bo. Shumë e kom bo atë rrugë, gjithdo ditë të më thonë. Edhe kur u këthesha prej shkolle, këthesha direkt njëherë të gjyshja. Me taku gjyshën, atë herë visha në shpi. Mësë është doja që kjo prit të apres. Mësë është doja? Mësë është doja. Po, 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 po. A pishe, unë jom njës dhejt të ju për rasisht. Që shi, ani, shkojmë. Mirë. Bravo. E erdha të ti. Ani, ka të dhe? Po, hajde dhe të, hajde ti. A je mirë? Së është problem? Së kom lajmru se ma mirë kështu. Që doja i madhë. Që shfar rasije, për pak e zunëm, për pak e zunëm. A kja rrugat e poshtë? Kja rrugat e poshtë, po. Ko a kon të mikë doja. Po, kjo është shumë bukur këto. Në kanë edhe një, edhe ujin e kanë këto. Si fëmi kom lujtë shumë këtu. A ki bona i shardë, të rego drejtë? Jo, jom konë shumë e urtë. Jo. A i një la? Jo. Asë janë? Jo, s'ka qenë për mu la, po kemi lujtë. Të regoj edhe një gjo. Këtu ka qenë, kur ishte gjyshi në gjallë, edhe unë si fëmi kur isha, se masi u largumë në Prizrenë, unë gjithë mone kom bo pushimin këtu. Atë di që është kry shkolla, atë jo në Gjakovë kom qenë të doja. Mjellë ke duhan. Edhe unë e kom punu duhan me dojtë,
ta kanë qenë tri atëherë, me tezet e gjithë, do na që i ke gjyshi herët me bo duhan këtu. Asaj këta i marun shpijat. Unë e di nga familia dajve të mi, kam punu njëjtën punë me duhan, po. Edhe di që ka qenë punë shumë e vështirë, jo dha që letë. Jo, shumë punë e vështirë, po e bëjsha shumë e qefë se isha të doja. Edhe mase shtishim duhanën vargë. Pushimet verore i ki kalu? Gjithmonë këtu. Këtu kjo m'kalu, si është kry dverës, dimrit, gjithmonë une të doja kom najtë. E kom dash gjyshen shumë. Edhe kalu në ato kotash, veç po mui mi kujtu. Këtu janë shpijat e tre dhe e larve, edhe një është ma naltë në brek, po ajë në ka vdek a i daj, nuk jeton ma. Këto tret janë këtu, shpijat e tënve. Është ben shumë i bukur. Shumë. Fëminin e kom kalu këtu. Me thonë drejten, e shefa i bregu atje, a e shpija naltë. E dajes, e gjyshit ku unë kom shku gjithmonë, se këto jenë maru ma vonë. Në atë brek kom dajtë shumë, ka pas kumlat në dhaja, ka pas gjithë shka. A je mirë? Dhaja i vogël. Po, kjo është ma i vogël se unë dhaja. E atje në atë brek kom dajtë shumë. Kjo është shite dhe. Ha? Kjo është shite dhe. Kemi rshit dimrit, kemi luj, gjithçka kemi bo. Hajde këtu dhe arif. Hajde dojë. Hajde, hajde këtu, se une për të ti erdha. Për ty erdha dojë. Për ty erdhëm na. Për ty erdhëm. Jo, për ty. Për ty erdhëm. Jo, për ty erdhëm. Jo, për ty, me taku dojën. Ta mja bo surprizë, ta dhe se kum lajmëru. Aha. U se mua që për delë. A i mirë, mirë ti. Përshëndetja, si, a i mirë. Kjo është doja mi vogli, thash ma i vogër se unë. Surprizë. Një shumë, këni bëjo, thash ku shosht. Jo, thash me sarë për kif, ti edhi me bu foto për një dasëm. Ski faj që vani ishte bukur. Po thash me se vini për kuric. Jo, vani ishte shumë i bukur. Po kuric e të mungon. Erdhe me Shqipen me vizitu kohën ku e ka kalu. Si fmi. Edhe kishep mi pa dhe dajt. Na bua qefi shumë që ju takum. Ishim të shpia e par atje. Edhe thash du me bo rrugën, kemi hec, du me bo rrugën kur kom shku të dajt e vogël. Une prap daj erdha, prap e bo na rrugën si e vogël kur visha. Prap kisha qef me bo atë rrugë me kujtu atë kohë. Po, ma shpesh me atë kishë. Po. Dhe do të qipë kja është komplet lagja po, e dajve. Po, e dajve. Dhe ki kalu një pjesë po, madhe. Tjetës, po. Po. Ashtu edhe një pjesë anaj. Po, i tregova, është dhe pjesa ne, po... Tu e kom kalu, natë breg e kom kalu. Po. Nusja ma e mirë. Për pak në zunë. Ha? Për pak në zunë, valoj. Urna. Po unë jem kone vogël kur ka ardhë nuse, për që ato e du ma shumë, kom dashni ma shumë për këta. Gjithmonë e kom thonë. Po, dajt kreti kom të mirë. Si e me... Tumë. Kalofsh mirë, ti faleminderit shumë. E shihemi. Do ku më shpesh. Po, kismet, kismet. Po ikim për Gjakove, po shkojmë Prizren edhe i herë. Po, tash atje, prej këtu tash vazhdo një jetë atje. Kësim për Gjakove, erdhëm për sëri në Prizren. E kësaj radhe kemi ardhë të shtëpia ku ke qëndru dhe ku ke dalë të sinuse. Unë në këtë lagje jemi këty, kur jemi largu për Gjakoves. Dhe preja se i kohë, kemi jetu këtu.
deri para 2 viteve 3 un këtu jam ritmo prej klasës 2 fillore jemi vendosën këtë lagje edhe këtu kemi jetu shpia tash nuk e ekziston se e kanë ndru do të këto kanë qenë dyrë të oborit këto kanë qenë dyrë të oborit ajo tjetra atje për balë që është tash e zbrast aty kemi jetu aty kemi pas shpin këtu jam rritë prej moshës 8 vjeç. Kujtimet e shumë ta? Shumë. Mjaft jam mërzit kur jam dalë prej Gjakovës, po edhe ma shumë prej këtu kur kam dalë. Pastaj fillova me urrite, fillova karrierën, fillova gjithçka këtu. Gja gjithë kohë, sa po flet, në se cilin vend që ne ishim zbashko, emocionet po qihen, shumë. Por sikur këtë vend, këtu, nuk të emocionoj. Këtu jam rrit, këtu i kam marrë hapat e parë të kangës. Këtu kam marrë prej gurbetit shumë herë, këtu kam qa shumë, kam knu shumë, gjithçka. Gjithçka e kam pasë këtu. Po, jeta vazhdan. Tani, familja ime kanë ndru vend, jetojnë dikun tjetër, këtë kanë shitë. Po tash ato vendet e tjera që i kanë ndru, nuk ma plotësojnë atë boshllëkun këtu që e kom pas, këtu që ka marrë se pa e dyshim që s'ta plotësojnë për shkaktive që e ceke, është baba... I kom pas kujtimet e babës këtu, të familjes, të vlaznive... Që të mbesin gjithmonë këtu... Po, lagja, shoshnia, gjithë shka, jëmë rritë, kur kom fillu me ditë, gjithë shka këtu ka qenë. Jeton edhe në Amerikë. Po. Edhe sa të mungon ky vend, sa të mungojnë njerëzit, a e dim që është tash më e lehtë komunikimi përmes telefonit, po ajo ndjenja... Prap është ajo, se unë kam lindë dhe jam rritë këtu. Edhe nuk është e njejtë si kur fëmiju jam për shembul, e kam që 6 mujsh atje, në Amerikë është rritë atje. Edhe unë e kam tjera ndjenja, tjera emocione kam kur vi. Këtu, edhe atje kur jam, mërzit nga shumë, kam drejtë mërzit nga shumë, e kam edhe nonën këtu. Nonën e kam halat gjallë, e kam dhonë me familje, kam dy vlazën jashtë, edhe ata jetojnë jashtë me familjet e ty në Evropë. Po prap është ai malli, prap nuk është shpia. Du më thonë, nuk kem kur gjo më këtu, po prap është ky vend ku më kujton gjithë shka. Kujton gjithë shka. Edhe palate me marrë në tjera vende, këtë kjo është ajo që mu ma plëtson shpirtin. Vitet e fundit, një rrugë ka marrë një emër, pikërisht është emri i babës tënde. Po. Është fshati... Gërçin. Është origjina ime, prej Gërçinës, do me thonë unë jam Hasione. Është pak interesant se linda në Prizren, u rrita pak në Gjakov, e tash po dalë Hasione. Po origjina ime është Hasione. Jam e Hasit Gërçinës. Fshati Gërçin, ku m'ka lindë baba aty, ku i kam edhe kushërit, pak më të lartë. Edhe... Baba ka qenë intelektual, ka qenë njëri shumë patriot. Vendast e ti bashkëfshatartë dhe gjitha të fshati kanë vendos emrin e babës një rrugë, në Gërçin. Edhe kam qenë shumë krenare, më tanë. Edhe jam gjithë kohën krenare për babën që e kom pas. Për kulturën e edukatën që më ka dhalë. A ka qenë ai cilit ka shty ma shumë për me qenë? Baba ka qenë. Kjo që jesët? Ai ka qenë që më ka dhënë shtytje të madhe. Ai ka qenë njëri i shkollum, ka qenë edhe emni Shqipe e lidhet me profesionin e babës, ka dhënë gjuhë Shqipe. Kangën e ka dashtë shumë, gjithmonë më ka thonë që kur mos u ndalë Shqipe. Kanga është pjesë e jetës e me, jëmë rritë prej moshës 12 vjeqare të këndu. Më vjeke që nuk është ai me i pa sukseset e mija, se më vdiqë shumë i ri. Kur isha vetëm 14 vjeç. Edhe çdo gjë e lidhi me atë. Çdo suksesi im lidhet me babën. Çdo suksesi im. A është një këngë
që kur e ndëgjan ta kujton babën? E kam një këngë toka ime që e kam punu, edhe në atë këngë jam unë, Shqipja. Për kohën kur e kam lënë Kosovën, jam shku në Amerikë. Për kohën kur kthena, për vujtjet e shqiptarëve. Po e kam edhe një pjesë për babën, them sa herë shkoj te vorri i babës me i thonë se prapë unë erdha. Kjo është ajo që... Qysh e kishe interpretu me këngë, ashtu që e edhe e këndu? Gjendoj këto dy rreshtat. Sa herë shkoj te vorri i babës me i thonë se prapë unë erdha. Ai se ka dash gurbetin as një herë, fatkeqësisht. Unë e bia e ti, dy djemët e ti më të ndaj, jemi jashtë. Dishka që ai se ka dashtë kur. Po, koha dhe fati nuk i dihet se ku të përplas. Por ma e mira është se gjithmonë kthehi në vendin e juve. Gjithmonë. Jepni ata që ka duhet me dhanë kontributin. E vërtet. Edhe kangën e bukur që çdo herë ne më nxitpresim kur e kemi Shqipen në Kosovë me ftu dhe me pas pjesë të emisioneve. Asnjëherë nuk ndalem. Unë jam me trup në Amerikë. Shpirtin këtu gjithmonë e kam. Gjithmonë shpirtin e kam këtu. Çdo gjë lidhet me Kosovën. Çdo gjë lidhet me këtë tokë. Çdo gjë lidhet me Prizrenin. Vi shumë herë sepse edhe puna më lidh mu, kanga më lidh. Këtu janë televizionet ku unë fillova. Edhe këngët e reja i punoj vi këtu. Dasmat kam shumë këtu, gjatë kohës e sezonës. I mbaroj në Amerikë se jam shumë e angazhume dhe jam shumë e lumtur që shqiptarët e Amerikës më ftojnë në çdo gazmen tyre familjar. Po, kur i mbaroj ato, kthejna vi këtu për sezonë të verës. Mbaroj sezonën e verës, kthehem në Amerikë, filloj sezonën e vjeshtës, yes, domethënë gjithë kohën e angazhume. Dhe... Po s'ka lumturi më të madhe se kur të ftojnë, edhe kur i bashkon dy çifta të ri, kur i ju këndon dy çifta të ri, dy luleve që fillojnë një jetëri. Nuk ka më lumturi për mua. Kur ka më pas shqipja darsën, kur ka më martu djalin? Djalin, unë me zi pres me martu se e kam dhe vetëmi në djalë. Vetëm atë djalë e kam, kushtrimin. Me gjithë se ka një herë i bëj presion, edhe pse nuk jam tip që i bëj presion për diçka, po, kur po urrit ke djali, po pritëshe me martu. Unë e pres shumë, dhe me zi pres edhe djali, të thome edhe gjithë ku i thome, me zi pres mu bo vjehër, me zi pres mu bo gjyshe. A kime qenë vjehër e një? Sigurisht e po. Se... A të ka ndodhë kur i këndu nuseve, me paramendu si dhëndër dhe një nuse djalin tënë. Në ato momente, e di që e prezente shumë në darës, ma? Edhe për një moment me të paraftyru djalin me nuse të hy. Shok të djalit kër martohen. Gjithmonë imaginon? Po, shok të djalit kër martohen që jenë shok edhe djalin më thotë, mam, një shok i jemi martohet, sot jenë dasëm. Kur i shoh ato, më del djali për para. Po më ka ndodhë dhe kom qa shumë dasë, ma. Jom emocionu shumë kur kanë ardhë nuset prej këtu, prej Kosovës, ose prej Strugës, ose prej Dibër, se në martu atje, kom një shumë dhimët. Dhe se, nuk e di. Tu ka kujtu ajo se cilën te ke largimi. Po njëjtën rrugë si kur ato? Po, largimi, se din që atje kur shkon, unë e kam shku për shumë kotë shkurt me ndaj, gjithmonë kam thonë, unë e po shkoj në Amerikë, po kur s'ka me jetu atje, sa të lirot Kosovë, anë du të kthejmë, s'ku me jetu atje. Djali u rrit, t'jeme sinqer, djali u rrit, filloj jetën, rrethi, mentalitet tjetër, edhe leta atje. Unë e pa djali nuk kam jetë. Unë gjithmonë mendoj mu këthy, po nuk muj mu këthy. S'muj me jetu pa djali. Shumë kësha pasif me ditë, cila kështë me qenë ajo kanga, kur kishë hy nusja, që t'ja kishë këndu më shumë qejtë? Nuk e di, ka shumë këngë bukra, po gjithmonë mendoj një këngë special me bukrat. Do më thonë me ja dedikojnë? Do t'ja dedikoj djali tim. Oke, okay, edhe na kemi me qenë, do më thonë, ata cilët kemi me për cilë edhe darsman e djalit. E që zotin t'jemi shëndosh e mirë. Aja është primare. Edhe primare. Primare, po.
edhe ata të kenë shëndet edhe kur do qoftë të jetë aja dit, ne i urojmë atë mirat. Falinderit, falinderit. E kemi edhe një vend që kemi më shku që më të tema here, edhe aja është... Shkolla. Që ka shumë kujtime edhe aty. Edhe aty kam shumë kujtime. Aty ku e fillova këngën. Shqipa të kujtohet ka nga e parë që e ke interpretu? Ka qenë Hajde Hajde Kosovare, se harroj asë një herë. Qështë është tekst? Tekst një... Po të recitaj, apo? A me kënu? Me këndu, që pa që e shumë, se di që më nëzit sprejse me të ndëgju zanin tanë. Ka qenë... Shumë pak, vetëm një pjesë të saj. Hajde, hajde, Kosovare, ti gjithmon ke qenë krenare, je majsore me tradit, Male fursi ke korit. Kjo ka qenë kënga e pare një. Edhe kënga shumë e bukur. Këndu po. Ka qenë kënga e kohës që është ndu shumë. Edhe për atë nuk e harroj. Është e njëjta skenë? E njëjta. E njëjta. Nduket sikur atëherë kur kam qenë. Sipas ka ndryshuar asnjë gjë. Këtu të tregova që edhe baba i mi ndjerë ka dhënë mësim. Herët, në kohën, atëherë atë kohë kur unë kam lindë këtu në Prizren. Ka dhënë mësim këtu. A kina i kujtim kur kjo ardhë për herë të parë në këtë shkollë? Kam një kujtim sa, në atë kohë kam qa, tash qeshi. Se unë erdha prej Gjakovës, edhe kuptohet dialekti gjakovar. Edhe tash e kam pak, edhe pse jam mundu, po, normal. Edhe shumë normale se ki dhe dajt nga Gjakova. Edhe dajt nga Gjakova, kam jam ajtune. Edhe ka qenë mësu si Nik Dishpalli. Hyna në klas edhe fillova me folune. Po, dialekt gjakovar komplet. Edhe më tëtë mësu si Qka kemi në kuzhinë? Qka duhet me pasë në kuzhinë? Unë thëmë, na në kuzhinë, rrhaj Shqipë, thë atje, thash, na në kuzhinë kemi frigoriferin, kena shpëretin, kemi ga... A e fillu në klasa me qesh krejt? Une me i herlot, kam qenë shumë e ndjeshme, edhe tash jëmë shumë. Shkojnë shpi, thëmë babës, nuk shkojmë në shkojnë kërë. Pse thash ata po më keshin? Pse mërë babë? Thash, shka kom fajon që jo me Gjakovës, thash, ata Përzejon të jenë të më kesh. Jo, bo, ta ajse, s'ka problem, ta fmi, krejt. Edhe unë e filova prapirta, po qdo orë, deri sa mësusi i tha, mos t'ja unë i zonin kërkuj. Se unë fol, ata krejt klasa, shkoj ke gazin kupë qilës, se për ata ishte interesant, edhe ka qenë një fjallë, Gjakovali, Gjak ma bëjshin unë. Ta shqeshi, është një kujtim shumë i bukur. Këta qenë klasa. Wow! Se diheq! Shumë emocion. Shumë nostalgji për ato në kohë. Edhin, jam të rendi vetën si kur jam hinë atë Shqipën e atë hershme. Jo, tash jam. Kur pishe edhe fmit u vrapu. Edhe fmit kur pishon. Këtu... Në kretë fëmit këtu e kemi kërë shkollën, edhe vlezrit, edhe unë, edhe nipat, e nbesat, gjithë këtu kanë qenë. E një ta shkollë.
me siguri arsimtare këto, apo? Po, po. Si jeni? Si jeni mirë. Mirë, faleminderit. Si kalon? Si jeni, ajni mirë. Si jeni, ajni mirë. Si kaloni? Ju bof mirë kafja. Faleminderit. Faleminderit. Mirë. Unë sa miu në kom pasur klasë. Ashtu? E shes e dulëm prap njofshëm. Mirë, mirë, faleminderit, mirë. Erdhëm një vizit. E po, asnjëherë nuk harrohet vendi ku kam fillu. Këtu kam fillu këngën. Edhe shkollën, po edhe këngën e kam fillu këtu. Edhe kisha dëshirë me ardhë, me këthy atë kohë për parëshme. Edhe se unë djeve. Shumë nostalgji, shumë emocion. Veç jam të umbajtë. Po mbahem, se unë jam shumë e ndishme. Edhe nuk kam ardhë, prej se kam kryu klasën e 8, këtu s'kam qenë asnjëherë ma. Edhe sot është era e parë që kam hy këtu, ishte e njëjta. Ishte e njëjta. Se nuk kemi dhënë sim të njohim edhe të dëgjojmë muzikën tonë. Faleminderit. Do të pëlqejmë shumë. Jam mirë, faleminderit shumë. Po ju na mbani gjallë. Mos më na ndëgju ju atëherë s'duhet as të ndojmë. Ju mos u ndalni. Jo asnjëherë. Promovoni për me dëgju. Patjetër. Më vjen mirë shumë që ju takova. Unë kisha ndërhyr këtu dhe ja kisha lënë kujtim të bukur bashkë me shipën, ja kisha vënë fata. Patjetër. Si po ulem në uborin e shkollës, ku e ke kalu një pjesë të madhe të kohës, edhe kështu erdhëm drejt edhe fundit të këtij emisionit. Unë e di që ka edhe shumë sene për më fol edhe me na tregu shqipja, por u munum sa do pak me të rikthyem mbrapa në kohë. Unë ju falenderoj juve që keni gjetë kohën edhe momentin e duhur që unë të kthehem mrapa në fëmijërin time, në rinin time, më thonë prej ditës që kam lind e deri sa jam largu për i Prizrenit. Jam emocionu shumë nostalgji, takova vendet më të vlefshme për mu që asë njëherë në jetë nuk i harroj. Unë ju uroj suksese juve, faleminderit prej shpirti. Shpresoj që do të shihemi prapë. Sipe, faleminderit shumë. Faleminderit. Rrugë mbar, se di që kemi udhëtu, edhe shihemi inshallah gjithmonë për të mira. Patjetër, faleminderit shumë. Besoj edhe shpresoj se do të shihemi, se unë gjithmonë jam më shumë në Kosovë. Si një moment kur e gjej unë fluturim Kosovë. Presim me shumë dëshirë, me shumë çaj. Faleminderit, mirupafshim. Rruga mbar. Mirupafshim.